Jeni me Ditari në orës 13 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Ministrat e jashtëm të BE-s diskutojnë sot negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Komisioni për zgjerim optimist për dritë jeshile në pranverë shpreson edhe ministri në detyrë Gencakaj. Rinis mes problematikash mësimi gati 2 javë pas tërmetit shkatrues të 26 nëntorit, nxënësit e shkollave që pësuan dëmtime janë zhvendosur në ambiente të tjera. Studentët ulen nesër në auditore. Grupet e vlerësimit e shpallin të banueshëm një pallat në lagjen 13 në Durrës, por banorët nuk pranojnë të hyjnë në banesa pasi ka shembje të mureve. Sipas inxhinierit Edgar Frashëri, procesi i vlerësimit po has në abuzime. Sonja dhe Zotriu përshëndes, por i takohemi me Ditari në orës 13 në hapësirën në vijim do të keni mundësi të merrni raportime, informacione nga ngjarjet e minutave të fundit në vend, rajon dhe botë si këto. 5 persona humbën jetën dhe 10 të tjerë u plagosën si pasojë e shpërthimit të papritur të vulkanit të bardhë në Zelandën e Re. Autoritetet e kanë të pamundur që të rikthehen në ishull për të shpëtuar personat që mbetën pas. Fitoria e dytë në radhë për Milani në Serie A, ku qezit gjenë vazhdimsi duke mposhtur 2-3 në transfert Bolognan. Theo Hernandez sërish protagonist për djallin. Çështja e negociatave të antarësimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian diskutohet sot në Bruksel në takimin e ministrave të jashtëm të vendeve anëtare. Gencakaj, ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme, shpreson për një dinamik të re politike për këtë proces, me njëherë pas miratimit të metodologjisë së re për zgjerim. Ndërkohë, komisioneri për zgjerimin Oliver Vartheli nuk e përjashton mundësinë që negociatat për të dy vendet e Ballkanit Perëndimor të hapen pranverën që vjen. Ky është takimi i parë që unë zhvilloj në kuadër të punëve të jashtme si komisioneri i zgjerimit dhe fqinjësisë mirë. Ishim në një mëngjes pune me ministrat e jashtëm të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Biseda me ta ishte inkurajuese. Mund të avancojmë përpara dhe të korrigjojmë gabimin e muajit tetor dhe të jemi gati për të nisur negociatat e antarësimit me të dyja vendet që në pranverën e ardhshme. Në qytetin e Durrësit, i cili me sa duket pas tërmetit të 26 nëntorit nuk ka arritur të rikthehet plotësisht normalitetit, ditën e sotme është rikthyer kolegja jonë Elona Gjylmi, e cila na e sjell më të qartë pasqyrën e situatës atje edhe procedurat të cilat vijojnë ndonse pjesa më e madhe e autoriteteve janë përqendruar atje. Me sa shohim, Elona Gjylmi është pozicionuar pranë bashkisë së qytetit të Durrësit dhe na sjell të tjera informacione shtesë që ka arritur të sigurojë atje. Elona? Janë të shumë qytetarë që janë drejtuar dyrëve të bashkisë në Durrës në pritje që të gjejnë zgjidhje për hallet e tyre. Problematika që nuk kanë bënë më tashmë vetëm me strehimin, por dhe me probleme që lindën pas tërmetit, pasi gjatë largimit nga banesat mund të kenë qenë pa kujdesshëm dhe nuk kanë vënë re dëmet që kanë pësuar banesat, apo dhe personat që kanë mbetur të pa stresi pasojë e dëmtimit të banesave ku jetonin me qëra. Pra janë të shumë të ata persona që reagjojnë që kërkojnë zgjidhje nga autoritetet vendore, pasi zonja Çuçi, e cila është koordinatorja për strehimin, tha se do të negocionte me agjencitë imobiliare në mënyrë që në Durrës të gjenden shtëpi, pasi problematika kryesore e këtyre ditëve është pikërisht dhe strehimi. Janë rritur çmimet e banesave, por dhe qërat. Ndërkohë, siç mund shihni, janë të shumtë qytetarët që janë adresuar dhe kërkojnë, siç thash, zgjidhje. Një pjesë
janë persona që banesat e cilëve janë shpallur të pabanueshme dhe kërkojnë gjithashtu që të akomodohen në strukturat hoteliere në qytet, ku deri në momentet që flasin janë akomoduar të paktën deri në 4.000 persona, por ne patëm pak më parë mundësi që të intervistonim zëvendës ministrin e transporteve zotin Artan Shkreli, i cili na tha se si po operohet. Deri në datën 20 dhjetor do të mund të kemi dhe faturën financiare të dëmeve të këtij tërmeti dhe më pas faturës financiare do të përcaktohet nëse do të jenë privatët, pra ish investitorët e pallateve që janë prishur, apo dhe shteti do të ndahen pikërisht pjesat që i takojnë gjithsecilit për të bërë rikonstruksionin e godinave. Deri atëherë nuk mund të kryhet asnjë lëvizje, por zoti Shkreli u përgjigj dhe për fatin e tokave ku ka pasur pallate që janë prishur, nëse do të ndërtohet sërish apo jo. Gjithashtu zoti Shkreli foli dhe për propozimet e Partisë Demokratike, duke u bërë kështu një ndër zyrtarët e parë që i gjen me vend këto propozime. Unë juftoj të ndiqni një pjesë nga intervista me zotin Artan Shkreli, të marr pak minuta më parë këtu para bashkisë. Mbas sa kohësh mbas se certifikohet me pullën jeshile, të verdha apo të kuqe nis rikonstruksioni? Procesi i vlerësimit nuk ka mbaruar akoma. Normalisht faza e emergjencës ka mbaruar, në kuptimin që objektet cilat duhen prishur janë të gjitha të certifikuara dhe INUK-u ditë pas dite ka listën e objekteve që duhet bëj prishjet, të cilët kryesisht për paktën po flasim për Durrësin, janë përqendruara në 3 vende, po themi në zonën e plazhit, në qytet dhe në zonën po themi e Ish-Kënetës. Dhe sipas prioriteteve, domethënë ata ndërhyjnë, ndërsa objektet e tjera të cilat certifikohen si të pabanueshëm, por jo për të prishur, që do të thotë ka nevojë për ndërhyrje konstruktive, është ngritur një grup ad hoc nga Politekniku i Universitetit të Tiranës, të cilët të gjithë objektet shënuara me të kuqe, bashkë me një staf prej izraelianës po i shohin duke dhënë rekomandimet përkatëse. Nuk jemi në fazën tani ku ky rikonstruksion ka filluar, hiq rastet kur vetë firmat e ndërtimit kanë paraqitur kërkesë për leje për rikonstruksionin e objekte, qytetarët individual ose pallatet që kanë pas probleme, por që nuk i ka dalë akoma për zot ish ndërtuesi, po themi, kanë paraqitur vetëm kërkesa që objekti duhet rikonstruuar. Dhe mbas sa kohësh mund të nisë? Besoj që sapo të dalë fatura e përgjithshme, që besoj brenda datës 20 do kemi një ide të faturës përgjithshme që del nga rivlerësimi, që grupet e vlerësimit janë teren. Në atë moment pasaj do ta përcaktojmë edhe si, ku dhe kush do bëj rikonstruksionin ose përforcimin e strukturave, të cilat nuk ka nevojë të shëmben, por kanë nevojë patjetër që të përforcohen. Këtu përfshirë edhe shkollat, çështja e shkollave ka qenë prioritare. Ndërkohë kemi edhe objekte që po prishen. Pallate që mund të jenë dhe në qendër të qytetit. Çfarë ndodh me zonën kur dikur ishin të pallate? Kjo është një detyrë të cilën e ka marrë për momentin Ministria e Kulturës bashkë me Agjencinë Kombëtare të Planifikimit të Territorit, pra zonja Ilva Margariti dhe zonja Adelina Greca merren me, po themi, me riformulimin e thurjes urbane të zonave ku hiqet për efekt tërmeti një objekt, që do të thotë ato do ta vendosin nëse objekti do rindërtohet në të njëjtin vend ose nuk do rindërtohet, dhe rasti kur nuk do të rindërtohet, çfarë do të ndodh me ato territor. Ndërkohë kemi nga ana tjetër edhe Partinë Demokratike që lëshon tryezë disa propozime. Ju personalisht keni ndonjë ide? Besoj që çdo propozim i Partisë Demokratike është një vlerë e shtuar në kuadrin e propozimeve që vijnë. Kam idenë që qeveria do t'i marrë shumë konsiderat këto propozime, të cilat do t'i kryqëzojë me situatën aktuale, dhe natyrisht që ato që do t'jenë vlefshme do merren konsiderat. Kjo është një fatkeqësi që i ka rënë të gjithëve, nuk ka pas përkatësi politike, po themi, goditja, kështu që natyrisht edhe propozimet që vijnë janë të ftuar, bile Partia Demokratike është ftuar për të dhënë propozimet e veta, sigurisht që do shoshiten. Lutem. Elona, zoti Shkreli, duket se ka dhënë një informacion të bollshëm për procedurat në vijim, na duhet të presim për punën e përkthyer në praktik tashmë. Po Alba, nëse mund të shtoj diçka, vazhdojnë shembjet e objekteve të shpallura të pabanueshme në Durrës. Vetëm ditën e sotme do të kemi 8 të tilla, por nuk do të jenë shpërthime me lëndë eksplozive ose siç kemi parë të shohim deri
në këto ditë, do t'jenë me makineri, pra do t'jenë ndërtesat më të vogla me sa duket, por në Durrës vazhdojnë dhe prishen ndërtesa që tërmeti i ka bërë të pabanueshme për qytetarët dhe të pa riparueshme dëmet në to. Dhe pas pak pritet të kemi një bilans të përdisuar, pikërisht ardhur nga qyteti i Durrësit dhe jo vetëm nga ana e qeverisë. Elona, unë të falenderoj për intervistën dhe informacionin shtesë. 5 pikat e propozuara nga Lulzim Basha janë rruga e dur për rikthimin e situatës në normalitet në zonat e prekura nga tragjedia, thot Dritan Shano, ekspert për çështjet e ekonomisë dhe antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Një koment prej tij është lidhur edhe me ftesën e Ramës për të ulur me Lulzim Bashën. E ndjekim. Gjatja e kësaj situate, pasja e kësaj dienie, sinqeriteti i komunikimit të kësaj dienie të çon tek propozimet, ato 5 pika që ka propozuar zoti Basha, të cilat lidhen me përjashtimin nga taksa e pronës, përjashtimin nga tatim fitimi për gjithë subjektet, pezullimin e kontributeve të sigurimeve shoqërore, përjashtimin nga TVSH-ja për gjithë materialet që të përdoren për rikuperimin e dëmeve, si dhe pezullimin dhe fshirjen e faturave të ujit dhe të energjisë për këtë periudhë. Të gjitha këto masa tentojnë të krijojnë një klimë sa më të mirë për rikuperimin dhe për rikthimin tek jeta normale në zonën e prekur nga tërmeti. Gjitha këto propozime janë krejt të arsyeshme dhe tentojnë të japin një mesazh që këtu jeta po rifillon, ekonomia po rifillon dhe njerëzit nuk duhet të ndjehen të braktisur. Çështja e tryezës është më shumë një gjetje mediatike, secili jep kontributin e vet. Unë nuk mendoj që u desh tryezë për qeverinë e Kosovës që të nxitonte në ndihmë të Shqipërisë. Nuk u desh tryezë për Izraelin, për Rumaninë, për të gjithë miqtë që janë gjendur Shqipërisë. Sikundër nuk u desh tryezë as për presidentin e Turqisë. Nga ana tjetër, ministri për diasporën duket i pakënaqur me punën e qeverisë pas tërmetit, por thot se ajo po bën gjithçka brenda mundësive të saj. Pandeli Majko ripërsërit ftesën për të dialoguar me opozitën dhe që palët politike të vënë interesat e qytetarëve në krye. Si Partia Socialiste kemi bërë ftesën drejtuar Partisë Demokratike dhe mendoj se kjo nuk bëhet thjesht për të realizuar një fotografi. Është shumë e nevojshme dhe për njerëzit traumatizuar që të gjitha palët, sipas parimit, shumë mendje janë më shumë se sa disa mendje. Mendoj që ka një vlerësim përgjithshëm që kjo histori, ashtu siç ndodh në të gjithë vendet normale, nuk duhet përdorur për histori përfitimesh politike. Unë nuk mendoj të them që qeveria është ajo që po bën qeveria është gjë e mesxhuar që mund të bëhet në këto momente. Por një gjë e them me bindje, qeveria po bën atë që mundet dhe edhe përtej mundësive të veta financiare. Ajo që kërkohet aktualisht është që forcat politike të ulen të krijojnë një plan veprimi të përbashkët. Prandaj në këtë kushte, kur Shqipërinë e ka gonditur 3 tërmete brenda një viti, është e nevojshme që politika të ndryshojë pak lëkurë, nëse ka mundësi. Faleminderit. Ndërkohë ka nisur sot mësimi në disa shkolla në bashkitë e prekura nga tërmeti. Në shumë të tjera mësimi nuk ka rinisur për shkak të dëmtimeve që kanë pësuar godinat. Sipas vendimit të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, pas një ndërprerje gati 2 javore, nxënësit në Tiranë, Durrës, Vorë dhe Kurbin janë ulur sot në bankat e shkollës. Sa u takon shkollave të tjera që u dëmtuan rënd nga tërmeti, janë marrë të gjitha masat e duhura për zhvendosjen e nxënësve në shkollat e tjera deri në një moment të dytë. Ndërsa rektori i Universitetit të Tiranës, Mynir Koni, me anë të një urdhri të brendshëm njoftoi se procesi mësimor do të fillojë në datën 10 dhjetor. Procesi mësimor në të gjithë vendin u ndërprer për shkak të tërmetit të 26 nëntorit, që solli 51 viktima dhe dëme të shumta materiale. Aktualisht në shkollën Emin Duraku, mësuesit kanë refuzuar dërgimin e fëmijëve për mësim. Problematikën e ditës së sotme në kryeqytet e ka ndjekur kolegu ynë Mariglen Mulla. Në këto momente ai është pikërisht në shkollën Emin Duraku dhe na sjell pak më shumë detaje dhe informacione se çfarë ka ndodhur atje dhe jo vetëm. Mariglen?
Atëherë Alba, jemi tek shkolla e Minduraku, siç e thatë edhe ju, problematika e vetme në Tiranë qëndron pikërisht te kjo shkollë. Mësimi këtu në këtë shkollë është planifikuar të zhvillohet me 2 turne, por më tepër unë po ja lë fjalën një zotëri, një gjyshi, i cili do dërgoj nipin dhe mbesën e tij në turnën e dytë, që fillon në orën 1:03 deri në orën 4:03. Atëherë zotëri, çfarë u kanë komunikuar drejtuesit e shkollës? Atëherë përshëndetja dyshit dhe gjithë që kemi dhimbje gjithandej ta kthejmë në forcë. Janë marrë masa shumë të forta në lidhje me fillimin e shkollës 9 vjeçare te Minduraku, e cila ka pasur dëmtime në njërin krah fillores, kurse krahun e majt ka pasur dhe është vendosur shëriti. Garancia e shkollës është kontrolluar shkolla edhe nga të huajt, edhe nga inxhinierët shqiptarë të gjithë, dhe ka dhënë garanci për fillimin e shkollës. Dhe ka normalitet. Unë vetë kam sjellë të 2 nipat, njërin 9 vjeçare dhe njërin në fillore, i cili sot e ka shkollën basdite, nga ora 1:03 deri në orën 4:03, sipas udhëzimeve që ka dhënë Ministria e Arsimit dhe drejtoresha e shkollës. Atëherë zotëri, ju shpreheni shumë i sigurt, po e keni parë certifikatën e sigurisë që kërkojnë gjithë prindrit? Po, ka dhe certifikat sigurie shkolla, se nuk lejohet ta hap drejtoresha e shkollës dhe ka në kontakt me prindit, pa certifikat sigurie që ka ngënë, nuk hape shkolla. Kështu që ka dhe garanci edhe certifikat sigurie. Okej, faleminderit. Dhe ju faleminderit ta dyshit dhe përshëndetje. Atëherë Alba, ndërkohë nga ana tjetër ne shohim situatën këtu tek oborri i shkollës. Pra, disa prindër jemi duke i parë në këto momente, janë grumbulluar tek dera kryesore, tek hyra kryesore, aty është afishuar dhe certifikata e sigurisë, cilën e për arsye sigurie nuk mund që të afrohemi në brendësi të saj që ta filmojmë, por drejtoresha e shkollës dhe stafi i shkollës apo e ka afishuar atë. Ajo shprehet e sigurt që ndërtesa që ne jemi duke parë në pamje është e sigurt, aty mund të zhvillohet mësimi, ndërkohë që prindrit ankohen për këtë ndërtesë që ne shohim në pamje, kryesisht për katrin e tretë. Ata kanë siguruar disa foto nga nxënësit, nga fëmijët e tyre, ku janë disa plasaritje, të themi kështu, të shkaktuara nga 13-26 nëntorit, ata shprehen që nuk kanë garanci që mësimi të zhvillohet dhe aty, ndërkohë që për pjesën tjetër që ne pam pak më herët në pamje, Alba ajo është totalisht e pa depërtueshme nga nxënësit, për gjatë ditës sotme ajo derë nuk është hapur, ka qëndruar e mbyllur, shiritat kanë qëndruar aty, ndërkohë që prindrit, disa prej tyre janë skeptik. Ne intervistuam pak minuta më parë para se të nisim të transmetim direkt, disa nga prindrit të cilët ishin në pritje të një komunikimi me drejtorinë e shkollës. Kryesisht kërkesa tyre kjo është, pra, që ata të njihen me certifikatën e sigurisë, të cilën ata janë duke e fotografuar. Megjithatë duket se pavarësisht se kjo certifikat sigurie tashmë është bërë dhe publike dhe ata kanë mundësi të aksesojnë, ata duken të pabindur që fëmijët e tyre mund të rikthehen për të vijuar normalisht procesin mësimor në ato ambiente që me sy të lirë duken të dëmtuara, Mariglen. Po Alba, pikërisht këtu qëndron edhe problemi, nuk janë të bindur pra tek kjo certifikat sigurie, duke parë dhe foto që fëmijët u kanë sjell nga ambientet e brendshme kryesisht të katit tretë, ata nuk janë të bindur që kjo shkollë ofron siguri. Ata kryesisht kërkesa tyre kjo është që të ketë një bindje pra solide që shkolla është funksionale, dhe së dyti në pamundësi të kësaj, ata shprehen që tek shkolla pak më tutje e Ditari, e cila nuk ka pësuar dëmtime, mund të zhvendosen nxënësit atje, siç po zhvillohet mësimi me turne këtu, mund të kombinohet dhe me shkollën tjetër, pra kjo është kërkesa kryesore, pra cilësia e mësimdhënies, cilësia fizike e ambientit ku ata do të marrin dije. Mariglen, mbase do të ketë një komunikim për një vendim sekondar pas mbledhjes që do të kenë ata me drejtorinë pas këmbguljes së prindërve të cilët ne i shohim edhe përmes kameras që vazhdojnë rezistojnë dhe qëndrojnë aty për të marrë një përgjigje. Unë të falenderoj që na e solle nga afër edhe këtë realitet. Ndërkohë, studentët e Universitetit të Tiranës do t'i rikthehen auditorëve që nga dita e nesërme. Drejtuesit e 4 fakulteteve kanë deklaruar se për fat të mirë nuk ka jetë të humbur atë studentëve në zonat e prekura nga tërmeti, ndërsa nuk mungojnë rastet me shtëpi të shkatruara apo të dëmtuara rënd. Universiteti i Tiranës tashmë ka akorduar nga buxheti i tij 5 milion lekë të reja për situatën e rimëkëmbjes së vendit. Jetë humbura për fat të mirë nuk kemi. Ka raste të familjarëve
Një rasti ka jetë humbur, një student toni i vitit të tretë, me dëme materiale dhe të shpive të tyre ka disa raste të evidentuara në Fakultetin Ekonomik, sikur se e tha dhe profesor Tani edhe në Fakultetin e Drejtësisë. Këta janë pjesë e prioritetit të angazhimit të strukturave tona. Vetë studentët kanë marrë dhe vërtet treguan këtë radhë që kanë një botë të jashtëzakonshme, kontributin, ndihmë, solidariteti. Bordi i administrimit, pasi e ka parë me përgjegjësi funksionimin e buxhetit, ka marrë një vendim që ka atashuar funksion dhe në dispozicion të kontributit për të dëmtuarit nga tërmeti një fond për 50 milion lekë të vjetra. Jeta vazhdon, do ta përballojmë dhe duhet ta përballojmë së bashku, kështu që këtë e tregojmë duke filluar normalisht procesin mësimor nesër dhe duke vazhduar më tej edhe të gjitha ato përparësitë që kemi si rezultat e një situate jo normale që është krijuar nga tërmeti. Lindja dhe perëndimi janë solidarizuar me Shqipërinë pas tragjedisë së tërmetit që shkaktoi 10 viktima e qindrat plagosur. Mbështetja e partnerëve strategjik nga Bashkimi Evropian, SBA dhe Turqia ka ardhur përmes ndihmave me ekspert, miliona euro e deri te premtime për 500 banesa të reja. Miqtë e mirë për ditë të vështirë. Shqipërisë nuk i mungoi mbështetja ndërkombëtare në ditën e saj më të keqe dhe 26 nëntorit ku tërmeti mori jetën 51 personave. Partneri strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës solli në vendin tonë ekspertizën teknike. Forcat e ushtrisë së Shteteve të Bashkuara mbërritën në Shqipëri brenda 24 orëve nga rënja e tërmetit për të mbështetur operacionet e ndihmë shpëtimit dhe ekipe për vlerësimin e dëmeve. Nga USAID dhe UNICEF u sigurua dhënia e ndihmës humanitare dhe mbështetje për fëmijët në nevojë. Edhe nga Bashkimi Evropian u lëvruan fondet e para të emergjencës. Si një masë e parë, ne do të alokojmë nga fondi fëmijësisë 15 milion euro me njëherë për të mbështetur popullin shqiptar. Që është vetëm një fond i parë i garantuar me shpejtësi maksimale për një fazë paraprake. Nuk është fondi i përgjithshëm i mbështetjes të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që Europa sillte mbështetjen e saj financiare, partnerët nga lindja njoftuan për një tjetër ndihmë domethënëse. Recep Tayyip Erdogan premton ndërtimin e 500 banesave për të prekurit nga tërmeti, brenda një harku kohor prej një viti. Ve Arnavutluk'ta 500 ayrı konut yapmak üzere de çevre şehircilik. Nuk mjafton me kaq, presidenti turk i ka bërë thirrje të gjitha vendeve islame që të ndihmojnë Shqipërinë në një moment kaq të vështirë. Mbështetja e fortë financiare që ofroi Turqia dhe Bashkimi Evropian duket sikur kanë sfumuar rolin deri më tani të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilën shpesh Shqipëria e quan partner strategjik, ndonse Washingtoni në këtë rast nuk e ka futur dorën në xhep. Kryedemokrati Lulzim Basha u rikthye në kampin e Manzës nga ku deklaroi se shteti i ka harruar këta banor. Vetë qytetarët u shprehen se banesat ku jetonin me qira janë shkatruar dhe po diskriminohen duke mos u gjetur strehim. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u rikthye në kampin e çadrave në Manzë. Balta avion të jetë prezent në kamp, ndërsa banorët ankohen për diskriminim. Nuk na jepën asnjë rrugë, na thonë sot që do evakojmë në pikë mjesit, na erdhën më në orën 11 natës, por nuk u dha asnjë lloj zgjidhje, legjës bëhet fjalë me morasën telefonjeri se mendon që po ju seleksionon. Po tani kështu kena ngel si çfarë. Gjithë personat që janë me qira me fjalë kanë ngel këtu. Asnjë lloj dallimi s'duhet bë. Siç nuk ju ka dalluar tërmeti ka godit njësoj, edhe pronarët e qiraxhit. S'mund të njerëz në përçatra. Po asnjë rrugë zgjidhje, asnjë gjë, vetëm vinë llafe të bukura zona, ne këtu jetojmë. Këtu ngelën. Se fusin popullin politik. Absolutisht. Tu me të vërtet jemi në gjendje të merrueshme. Vend dorën zemrët na ndihmojnë edhe neve, se ne si gjithë tjerë, pavarësisht se jena me qira. Kryedemokrati kërkoi që banorët që jetonin me qira të strehohen në shkolla. Si do bëjmë jetën, më pse jemi me qira, unë ta me di fëmijë ku të rënë rrugë të mëdha, mi fjalë jam me qira. Po mirë, ja ku janë shkollat, marrin masat e fusit. Po mirë, se bëva ki për ne qira zhive. Nuk bëhen gjë. Pse kështu? Shqiptarë janë gjithë.
Bile ju jeni më nevojtar. Mos u mërzit. Ti ngezi shumë mirë se si jo. Në pamjet e Partisë Demokratike, kryetari Lulzim Basha shihet teksa tenton të komunikojë me shtabin e emergjencës të vendosur në shkollën e Manzës, por dera ishte e mbyllur. Nesër është një ditë e re. Kjo ishte kryefjala e një mbrëmje humanitare të organizuar nga artistët MNZ shqiptar. Koncerti që u mbajt të dielën kishte si synim mbledhjen e fondeve në ndihmë të dëmtuarve nga tërmeti 26 nëntorit. Dhjetra artistë shqiptar janë bërë bashkë për të kënduar në një zë, por me një thirrje të madhe. Ata kërkojnë para jo vetëm nga biletat, por bëjnë edhe një thirrje që përmes koncerteve, biznesmenët shqiptar nga do ku janë të kontribuojnë për të ndërtuar qoftë edhe një shkollë. Jam vërtet shumë emocionuar që këtë mbrëmje që kemi quajtur me shumë zemër, me artistët të gjithë bashkuar për një qëllim, për një kaos kaq të madhe, kaq njerëzore, kaq fisnike, të japim kontributin tonë. E dim që ky kontribut ndoshta financiarisht nuk do jetë aq i madh, por zemra është shumë e madhe dhe ne sot japim artin tonë, zemrën tonë në mënyrë modeste, në një mënyrë që dhe sot që kam humbur zërin, që se vini që nuk kam zë, është një qëllim caktuar. Më në fund duhet provoj që këndohet dhe me zemër, jo vetëm me zë. Dhe qëllimi ynë është që të solidarizohemi, të mbështesim ata njerëz jeta e të cilëve u thënë mua më trishtueshëm se bloqet nga ato gurët e pallateve. Të shumt kanë qenë këngëtarët lirik të teatrit të operës dhe baletit, që janë bashkuar thirrjes së Imba Mulës për këtë koncert bamirësie, por ajo që u duar trukit më së shumti ishte pjesëmarrja e artistëve shqiptar, që kanë lënë pezull projekte të tyre jashtë Shqipërisë për të qenë në këtë mbrëmje. Pianiste si Etrita Ibrahimi apo soliste si Blerta Zheku, që kanë një karrierë ndërkombëtare, rrallëherë gjejnë bashkë në Tiranë. Dhe misioni i tyre nuk ndal këtu, ata do të vijojnë këtë rrugtim artistik. Këtë nisën të sotme do të vazhdojmë në gjithë qytetet e Maqedonisë së Veriut në Kosovë për të arritur në datën 31 dhjetor bashkë me festën e vitit të ri të dhurojmë ndoshta fondin për të hapur një shkollë të re. Sepse nesër është një ditë e re. Shtëpitë e gurta të braktisura dhe të rënuara është panorama që të ofron sot fshati Lavdar në rrethin e Korçës. Dikur me mbi 2000 banor dhe mbi 1500 votues, sot në Lavdar jetojnë pak më shumë se 10 familje. Sipas banorëve, kjo situatë ka ardhur pas braktisjes që autoritetet lokale i kanë bërë këtij fshati me mungesën e theksuar të investimeve. Vetëm 15 kilometra nga Korça ndodhet fshati Lavdar, i cili ndryshe nga sa e mbajnë mend shumë persona, sot i ngjan një fshati fantazëm. Shtëpitë e braktisura deri në rënim dhe një eksod masiv e kanë kthyer këtë fshat në një shkretëtir me zgjelbërimit. Dikur, rreth 2000 banor ishin pjesë e këtij fshati, e ndërsa sot kanë mbetur vetëm 10 familje. Ata pak banorë që kanë mbetur, si dhe kryeplaku i fshatit, shprehen se kjo situatë ka ardhur si pasojë e mungesës totale të investimeve dhe vëmendjes nga autoritetet lokale. Fshati Lavdar ka të paktën mbi 10 vjet që është braktisur në këtë gjendje totalisht. Dhe kjo është shkaku këtyre që këtu zëri Lavdarakut s'është dëgjuar asnjëherë. Përgjithëso për rrugë e shikon vëm në bashki dhe i themi dhe kërkojmë leqës na takojnë, as na presin fare. Ata administratorë që kënë komunë këta janë as për mos them në lavë tjetër se s'duhet ta them, as ju shkon mendja një vit të thonë, as rrugët edhe vim vërdall dhe kërkojmë me të lutur ju themi që edhe punëtorët e komunës që vinë, njerë vinë, njerëz vinë. Duhet ju lutesh. Lavdari ka qenë 2000 frim. 2000 frim. 400 shtëpi ishin, beshin 2000 frim. Një nga një, ikën e lanë fshatin e braktisin. Ti zonja gazetare. Ma gjinë aske. As komuna.
as bashkia, as e ka goditur njerë këtë fshat, as ndihmë sociale, as gjë nuk i ka futur këtu. Nuk e shfutur të zonja gazeta, as për gjë ky fshat. Ndoshta nuk është ende vonë që ky fshat të mos është duket përgjithmonë, me pak vëmendje dhe investime për këta banorë që kanë mbetur. Akademia Mbretërore Suedeze dorëzon sot çmimin Nobel për letërsinë në një ceremoni shumë të kontestuar dhe bojkotuar. Turqia ka bërë thirrje për të rreqjen e vlerësimit ndaj shkrimtarit austriak Peter Handke, ndërsa një antar i hershëm i Akademisë Nobel e konsideron ndërimin e austriakut një hipokrizi të shpifur. Zgjerohet bojkotimi i ceremonisë së dorëzimit të çmimit Nobel për letërsinë si dhe shtohen zërat kundër vlerësimit të shkrimtarit Peter Handke. Pas vendimeve të Kosovës dhe Shqipërisë, Turqia i ka bërë thirrje Akademisë Mbretërore Suedeze që të tërheqë vendimin për dorëzimin e Nobelit ndaj austriakut. Zëdhënësi i presidencës turke Ibrahim Kalın e konsideron absurd vlerësimin e një personi që mohon genocidin e Srebrenicës dhe mbron kriminalët serb të luftës. Ky vendim i turpshëm duhet të tërhiqet, si mund të jepni çmim dikujt pa vetdije morale dhe ndjenjën e turpit për të inkurajuar genocide të tjera? Ndërkohë, kundërshtimi i nderimit të Peter Handke vjen edhe nga brenda Akademisë Mbretërore Suedeze. Peter Englund, një antar i hershëm, bojkotoi ceremoninë e dorëzimit të Nobelit, duke e konsideruar vlerësimin e shkrimtarit austriak një hipokrizi të shpifur. Që prej shpalljes së fituesit në muajin tetor, Akademia Nobel është përballur me akuza dhe kritika të forta për të shkuarën e Handke të lidhur ngushtë me ish-presidentin serb Slobodan Milošević, i cili ka masakruar mijëra bosnjak dhe shqiptar të Kosovës. Gjatë një konference për media, shkrimtari austriak nuk pranoi të komentonte të shkuarën e tij, ndërsa pati dhe një përplasje të ashpër me gazetarët. Shpërthimi i papritur i vulkanit të bardhë në Zeland të Re shkaktoi 5 viktima, 10 plagosur dhe disa të zhdukur. Autoritetet e kanë të pamundur që të rikthehen në ishull për të shpëtuar personat që mbesën pas dhe përpasoj ata paralajmërojnë edhe përkeqësim të bilancit. Tragjedi me turist në Zelandën e Re, të paktën 5 persona kanë humbur jetën pas shpërthimit të vulkanit të ishullit të bardhë, që është një zonë shumë e vizituar. Autoritetet dyshojnë se bilanci mund të jetë edhe më i rëndë, pasi në momentin e shpërthimit, rreth 100 persona gjendeshin në afërsi të kraterit për ta vizituar. Disa prej tyre rezultojnë ende të zhdukur. Për momentin, ekipet e shpëtimit e kanë të pamundur t'i afrohen vulkanit pasi është shumë e rrezikshme. Për shkak të rrezikut aktual, shërbimet e emergjencës e kanë të pamundur qasje në ishull. Ka mundësi që vulkani të shpërthejë sërish, prandaj kthimi në ishull është i pasigurt. Kryeministrja e Zelandës Re, Jacinda Ardern, konfirmoi se shumë prej turistëve të prekur nga kjo ngjarje ishin të huaj. Shpërthimi i vulkanit la persona të shumë të plagosur, të cilëve u është dhënë ndihma e parë në një plazh aty pranë e më pas u transferuan për në spitale më të specializuara për djegje. Policia njoftoi se ka shpëtuar 23 persona. Ndërkohë, ishulli i bardhë, që njihet ndryshe edhe si Wakari, është një ndër vulkanët më aktiv të Zelandës së Re. Shpërthimi i fundit konsiderohet normal nga ekspertët. E ndërkohë, në Federatën Shqiptare të Futbollit, trajneri i kombëtares është duke zhvilluar një takim me trajnerët e tjerë të gjitha niveleve, pikërisht të kombëtarëve të moshave. Për më shumë detaje do të lidhemi në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment me gazetarin tonë Erald Kodeli. Erald, çfarë do thotë prania e teknikut Reja në këtë takim? Është ai një konfirmim që do të jetë sërish në drejtimin e kombëtares shqiptare pas zërave që kemi dëgjuar orët e fundit në media? Pasi u përfol në Itali se Edi Reja ishte kandidat për shtolin e Napolit, normalisht që prezenca e vetë trajnerit në Shqipëri është një konfirmim se ai do të vazhdoj punën në krye të stolit kuqezi, por thjesht edhe më tepër se sa vetëm prezenca e Edi Rejas, edhe Reja në momentin që është ngjitur në takimin me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka, e konfirmoi se praktikisht akordi është arritur dhe ne mund të dëgjojmë edhe këto fjalë të trajnerit Reja.
ci torno sempre, vado volentieri a Napoli, ho dei bei ricordi, ho tante belle cose, ho amici. Në Napoli unë kthehem gjithmonë, sepse më presin shumë gjëra të bukura. Kam shumë miq, kam raporte të mira me presidentin, qyteti më pëlqen shumë. Është e vërtetë që takimi ka të bëjë me rinovimin, por ne nuk kemi nevojë për letra apo shkrime. Kemi folur praktikisht, sepse akordin e kemi gjetur prej kohësh. Sot jam së bashku me kolegët e mi të kombëtarëve të moshave për të folur me presidentin dhe për të dëgjuar nëse ai është i kënaqur apo jo nga ne. Se è contento di noi, non so se è contento, adesso vediamo. Asgjë e vërtet, konfirmime dhe lajme të mira për rezistencën e trajnerit Edi Reja në kombëtarën shqiptare, megjithatë nga ana praktike, çfarë do thotë takimi i sotëm me trajnerët e moshave? Në fakt, në qoftë se për trajnerin Edi Reja duket se kontrata është praktikisht e mbyllur dhe mbetet vetëm formalizimi me hedhjen e firmës në kontratë dhe më pas zyrtarizimi i saj nga Federata Shqiptare e Futbollit, presidenti duka në anën tjetër është takuar edhe me të gjithë trajnerët e të gjitha niveleve të përfaqësuesve të moshave, qofshin këto rajonale apo edhe trajnerët e përfaqësuesve të 17, 19 dhe 21 vjeçarëve. Është bërë një analizë e punës së këtij viti, të gjithë këta trajnerë janë pa kontratë. Ashtu si që është pa kontratë edhe trajneri Edi Reja, zvëndës trajneri, ndihmësi i tij Ervin Bulko apo edhe pjesa tjetër e stafit italian që është në kombëtaren shqiptare, dhe pas këtyre vlerësimeve, pas këtyre diskutimeve me trajnerët, pas analizimit të rezultateve që për hir të së vërtetës në kombëtarët e moshave 17, 19 dhe 21 vjeçar nuk kanë qenë ato të priturat, Federata pritet që të marrë një vendim për vazhdimsinë. Për momentin, në qoftë se të gjithë trajnerët e kombëtarëve të moshave janë në dyshim, në qoftë se do të vazhdojnë punën e tyre të nisur me këto skuadra, i vetmi që duket në pozita të mira është Edi Reja. Mbetet për të zbardhur për sa i takon trajnerit Reja, kohëzgjatja e kontratës, është diskutuar për një akord ndërmjet presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka dhe teknikut 74 vjeçar për kontratë 4 vjeçare, 2 vjet kontrat me opsion rinovimi edhe për 2 vite tjera me projektin e Shqipërisë që do të vazhdoj me Edi Reja në krye të stolit për Ligën e Kombeve, por edhe për edicionin e ardhshëm kualifikues të botrorit 2022. Ndërkohë, Rajt, kur flasim për sport, nuk do të mund të shmangim edhe një pyetje drejtuar ty për një zhvillim të fundit që vjen në fakt nga sporti ndërkombëtar. Është pikërisht përjashtimi i Rusisë nga lojrat olimpike 2020 dhe botrori Katari 2022. Bëhet pikërisht nga Agjencia Antidoping dhe është një vendim i minutave të fundit që vjen nga Lozana e Zvicrës. A është ky një vendim përfundimtar dhe nëse po, çfarë do të thotë për Rusinë? Në fakt, ky është lajmi më i madh i ditës për sa i takon sportit ndërkombëtar, një përjashtim, një shembull i cili nuk ka ndodhur asnjëherë më parë. WADA ka vendosur që për shkak të çështjes së dopingut, Rusia të përjashtohet si nga lojrat olimpike Tokyo 2020, ashtu edhe nga botrori Katar 2022. Akuzat janë se rusët kanë manipuluar të gjitha testet e drogës, madje kanë fshirë edhe prova të cilat do të konfirmonin sportistët e veçantë që kanë qenë përdorues të rregullt të substancave të ndaluara të dopingut dhe që normalisht duhet të ishin përjashtuar për jetë. Për këtë pengesë e cila ka ardhur nga shteti rus mbi të gjitha, i cili është në qendër të akuzës, është vendosur nga WADA që nga Komiteti Ekzekutiv që Rusia të përjashtohet në këto 2 evente madhore. Të paktën për sa i takon lojrave olimpike mund të ketë disa sportistë rusë për të cilët është e konfirmuar që nuk janë përdorues të substancave të ndaluara, atyre mund t'i krijohet një dritare, mund t'i lejohet që të marrin pjesë në lojrat olimpike, por vetëm në flamurin ndërkombëtar dhe nuk do të përfaqësojnë pra ngjyrat e Rusisë dhe himni i Rusisë nuk do të dëgjohet në këto aktivitete. Nga ana tjetër, pas këtij vendimi të ekzekutivit të WADA-s, Rusia ka 21 ditë kohë për të apeluar me shpresën se ky dënim kaq i madh nga dënimet e rralla që mund të dëgjohet në botën e sportit do të ndryshohet në mënyrë që fillimisht përfaqësuesit e Rusisë të marrin pjesë në lojrat olimpike Tokyo 2020 dhe më pas edhe në botrorin e vitit 2022, aty ku Rusia është një prej skuadrave të kualifikuara. Le të presim për formën që do të marrë ditët e ardhshme ky vendim i rëndësishëm për botën e sportit ndërkombëtar. Unë të falenderoj për të gjitha të rejat që solle. E ndërkohë bashkë rishojmë edhe një herë zhvillimet kryesore të këtij ditari.
Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian diskutojnë sot negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Komisioni për zgjerim optimist për dritë jeshile në pranverë shpreson edhe ministri në detyrë Gen Cakaj. Rinis mes problematikash mësimi gati 2 javë pas tërmetit shkatrues të 26 nëntorit, nxënësit e shkollave që pësuan dëmtime janë zhvendosur në ambiente të tjera. Studentët ulen nesër në auditore. Grupet e vlerësimit e shpallin të banueshëm një pallatë në lagjen 13 në Durrës, por banorët nuk pranojnë të hyjnë në banesa pasi ka shembje të mureve. Sipas inxhinierit Edgar Frashëri, procesi i vlerësimit po has në abuzime. 5 persona humbën jetën dhe 10 të tjerë u plagosën si pasojë e shpërthimit të papritur të vulkanit të bardhë në Zeland të Re. Autoritetet e kanë të pamundur që të rikthehen në ishull për të shpëtuar personat që mbetën pas. Dhe kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj që në ndoqët, bashkë ndahemi këtu për sot. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.